că to skele janë vendosur ditë më parë. Manastiri i Bajnskës, që ishte strehe e grupit terrorist serb, të cilët sulmuan policinë e Kosovës me 24 shtator, ka nisur të restaurohet pas dëmeve që pësoi. Por gjithë kjo punë që përbëhet këtu nuk është e autorizuar nga institucionet e Kosovës e as punimet nuk dihet se nga kush përbëhen. Në manastirin e Bajnskës në sulmin e 24 shtatorit ku mbeti i vrar rështeri Afrim Bunjaku ka pësuar dëme. Mirë po, restaurimi saj ka filluar të bëhet, por jo nga autoritetet shtetërore të Kosovës. Prapa kamerës, RTK ka rritur të siguroj rëfimin se si nisi restaurimi dhe se si përbëhet. Kryerja këtyre punimeve po bëhej nga disa persona të cilët i thanë RTK-s se janë nga Serbia dhe po bojnë pun vullnetare. A mundi dikush prej juve të na tregoj diçka? Jo, për lajme asgjë. Kur keni filluar të punoni këtu? Që 4-5 ditë. Për cilin kompani punoni, si quhet? Nuk është kompani. E çka është kjo? Vetëm ndihmë humanitare. Drejtues të këtij manastiri nuk pranuan të flasin derisa përreth objektit shihen punime intensive. Përreth objektit nuk ishte ndonjë shenjë se cila kompani po i kryente punimet. Me dëmet e këtij manastiri u njohë edhe shefi i BE-s për Kosovë, Thomas Izjong, i cili vizitoi Bajnskën në mesditën e së enjtës, me që rast u prit nga drejtues të manastirit. Në këtë takim, ata qëndruan për një orë, por që pas takimit të njëjtit nuk pranuan të flasin. Ndërkaq, Ministria e Kulturës në një përgjigje me shkrim për RTK-n njofton se aktualisht po mbledh informacione sa u përket ndërhyrjeve në manastirin e Bajnskës. Sipas tyre, Ministria do të dalë me qëndrim zyrtar sa po të ketë diçka konkrete. Në pamjet e publikuara pas sulmit terrorist të 24 shtatorit nga autoritetet e sigurisë së Kosovës brenda hapësirës së këtij manastiri, u pan pjesëtar të grupit terrorist në krye me Milan Radojčićin. Por, tani në manastir, kreçka shihet, janë vizitor të cilët nuk duan të flasin.